Të sapo martuar, Taylor Swift dhe Travis Kelce kurorëzojnë dashurinë në Madison Square Garden. Superylli i muzikës pop Taylor Swift dhe ylli i futbollit amerikan Travis Kelce janë tashmë zyrtarisht burrë e grua. Çifti i famshëm i dha fund beqarisë në një ceremoni madhështore zhvilluar në Madison Square Garden, duke shndërruar arenën ikonike të New Yorkut në një kopsht sekret për një nga dasmat më të përfolura të vitit. Ceremonia u drejtua nga aktori Adam Sandler, ndërsa pas shkëmbimit të betimeve, ekranet gjigante jashtë arenës shfaqën mesazhin "Just Married", duke shkaktuar entuziazëm mes mijëra fansave të mbledhur në Manhattan. Në dasmë morën pjesë rreth 1000 të ftuar nga bota e muzikës, sportit, kinemas, mes tyre emrat njohur si Ed Sheeran, Stevie Nicks, Tom Hanks, Selena Gomez. Për shkak të masave të jashtëzakonshme të sigurisë, zona përreth Madison Square Garden u bllokua për qarkullimin, ndërsa ceremonia u zhvillua me një ndalim të plotë të telefonave celular për të ruajtur privatësinë e çiftit.